Ekipi kombëtar nuk ka shkuar më shumë se një barazim në ndeshjen miqësore me Bielorusin. Ekipi nuk po e gjen ende veten sa i përket rezultateve pozitive, kjo për faktin se në miqësoren kundër Bielorusisë e zhvilluar në Turqi nuk u shënua asnjë gol, duke u mbyllur me rezultatin e pastër 0-0. Kjo ishte ndeshja e parë e trajnerit Debiazi pas rinovimit të kontratës me përfaqësuesin e Shqipërisë. Bielorusët kanë pasur disa raste për të kaluar në avantazh, madje duke fituar edhe një 11 metrash të shkaktuar nga futbollisti Arapi, por që për merit të portierit Berisha rrjeta të mbetën të paprekura. Më pas minutat në vazhdim kanë qenë shterë për Kuqezind, që nuk kanë krijuar thuajse asnjë rast duke mos e vënë në provë portierin kundërshtar. Kjo ndeshje miqësore me sa duket ka qenë një test që i ka shërbyer vetëm trajnerit Debiazi, pasi sa i përket vozërisë, pa kanë mundur të shikojnë dhe nga ky 90 minutash pak gjëra kanë mbetur në mendje për të mos thënë asgjë. E megjithatë, pas këtij rezultati 0-0, duhet përmendur fakti që nuk pësuam humbje.